I rezistoj çdo hordhje pushtuesish për tërbimin natyrës më 26 nëntor, ja tronditi themelet edhe krujës. 15 pallate janë shpallur të papanueshme, ndërsa 900 banesa kanë pësuar dëme. 10 familje në këtë pallate lagjes 4 janë evakuuar me njëherë pas tërmetit. Bëjmë dhe roje në pallate, këtu ka fëmijë të vogël, ka njerëz, hynë e dalin. Kjo është gjenje skandale. Kanë ardhur bashkisë, kanë thonë nuk është e banueshëm. Krimin për makina, vje shof shpinë se s'kam ku diçë rrobat. Të tjera familje si ajo Haxhiu vijojnë të qëndrojnë brenda banesave. Ne deshëm këtu vetëm ta shikojmë që a është e banueshme që ta rregullojmë neve këtë. Një pjesë e banorëve të mbetur pas tre janë vendosur në shtabet e emergjencës. Katet e parë, katet e dytë, katet e tretë janë çashon, janë prish. Po detyrohem se ndrishim na për makina, kena erdhë këto. Fëmijët vegjël, kam dy fëmijë të djalit. Numri banorëve ka ardhur çdo ditë duke u shtuar. Natën e parë kanë qenë 50, mbrëm kanë qenë 65. Sonte mendohet që do kaloj 100, se janë rënë regjistruar ja 6 familje të tjera sot. Duke ndëtur gati 100 persona këtu, banja dun më shumë detergjent, duam letër higjenike, duam rroba për këtë fëmijë të vegjël. Ka familje të pastreja sipas raportimeve të fundit nga grupet në terren. Kanë 150 familje të prekur e rënd dhe që shtëpitë të tyre janë dëmtuar dhe kanë dalë të pabanueshme. Peshqir Kurës ka ofruar dy palestra dhe një hotel, por janë të pamjaftueshme dhe duhet të theksojmë që palestrat janë të përkohshme. Brenda në qytet situata duket më e qetë. As turistët nuk e kanë braktisur këtë perë të trashëgimisë. E dëmtuar nga tërmeti ka mbetur edhe kalaja e Krujës, veçanërisht kulla e Sahatit. Megjithatë, pjesa më e madhe e saj vijon të jetë në këmbë, si për të dëshmuar se qyteti Skënderbeut dhe banorët e tij nuk mund të gjunjëzohen lehtë.